sikur ishte një qenie që lëviste, por kishte formën e malit, e di? Dhe unë tani përpiqesha të thosha gjëra që ai të ulte kokën, që unë të shikoj fytyrën. Nuk ndodhi, domethënë kur. Dhe nuk i pash dot fytyrën, por kam pas zotin ëndër. Sa e bukur. Yes. Përpjekja ime që sharake për t'ja hedhur. Po. Thonë sa për t'ja hedhur që ai mund më tregonte fytyrën. Fytyrën e tij. Sa e bukur. Sa e bukur. Por kam këtë ndjesi akoma në kokë. Dhe thashe, dhe ajo ndra që unë të pashtë të mbrenda shëpisë, më boni, së s'kam pa njerë këshu loj formulimin është në ndër. Edhe mu habita shumë. Po s'ti e di që ka kanë subkonshiencë. Po, isha konshiencë që isha në shtëpi, shifja liamin, ta ma më rënditi si që kemi një kërvata, por për thrisja aty. Në kuptan edhe boni shumë për shtypje. Në të rrisja mund se ke hy. Identik e një. Që kur ke hy, ke marrë copën e letrës për të ndërsyrë banorët, ke menduar që po të ashtu nga që i ke pa, i qenë pësinë edhe ti. Këtë loj ke bo. Thuaj që se ke bo. Ajë, di themi gjërat në emrin e tyre. Thëmë disha, i vetëm person që i kam rënë në shtëpi je ti. Që i kam? I që i kam rënë në koncept në lojës, për të kuptu më shumë për ty, je ti i vetëmi. I vetëmi person. Po pra, të kisha rënë të pagë. Ja, jo. Po që se të rënë me ashtë. Dhe më thonë. Më bjerë. Edhe realisht, për shumë, fja që ti i glami ke thonë, i kam morë. Që po, këtu mund të ndërtoj vetën duke gabu. Po, mund. Për ndryshe nuk mundem. Edhe, pa tjetë që mund nga boj me Egle, mund nga boj me Romeo, mund nga boj me Hede. Po, për ndryshe nuk mundem, për ndryshe si të kuptojnë në Egle, nëse si të kuptojnë e te. Po, ju, këtë kjo filozofi vlen dhe për jashtë po, për e vërtet. Po, s'ga bove si po, tonë, bu. Shumë e vërtet. Kështu që... Nuk mëson më rëbur. Mu më shërku shumë me lasë me lete nga banjorët. Ha, kuj doj bish, bënja, edhe kam, ta shpërgova dhe mëmë që, kam thonë, prit, Leni... Kam thonë, nuk mund dhe mund kështu, nuk është diçka që unë du të bëj për të shpëtu u të shtunën. Kash? Këthot populli, pyt 7-8 dhe bëj si di vetë. Dëgjo. Po bëj si di vetë. Pa, diskutim, po bëm. Sepse, vetëm vetën ke. Qarë, të vërtit. Tu jashtë e këtu brënda e këtu ku të dush, vetëm vetën. Pa, diskutim. Vetja do të qullosi, vetja do të fundosi, vetja do të ngrej. Kaq, ta dish. Ktu edhe jashtë. Nuk mos prit nga asnjëri. Jo, jo. Sigurisht që marrëdhëniet me njerëzit janë shumë të rëndësishme. Afeksionet janë shumë të rëndësishme. Po kemi lindur vetëm do të vdesim vetëm. Dhe kemi përgjegjësi, më thon drejtën vetëm për surratin tonë. Është shumë e drejtë. Kaq. Dëgjam. Sa më shpejt ta kuptosh, aq më mirë është. Pak, po diçka që tani kuptojon. Nga që kam qenë shumë afër edhe ti edhe Hidit. Po shikoj që pak po acarohen gjonat. Ku? Mes teje dhe Hidit. Tani që po flisit ti me Romeon? Unë jo, nuk jam acaruar me Hidin, po e ndiej që Hidi ka çik një lloj qendrimi. Tani që po flisit ti me Romeon, i kishte edhe Hidi. Po është okay, është. Një, po, unë po unë e pres. Nuk e ka pasket, as me mua as me ty. E pres. Nuk ka asnjë problem. Po s'ka normal, patjetër. Unë do i lutesha që ajo të reagojë në krahët e Romeos dhe ju luta në prime-in që na hodhën ca kunja nga studio. Po. Unë i shkova direkt afër dhe i thash të lutem, nëse nuk duhet të vihesh në asnjë moment në siklet, sepse unë nuk jam një zgjedhje për Edin. Unë jam thjesht, ne e dim lidhjen tonë. Po. Unë nuk jam një zgjedhje, kurse Romeo është një zgjedhje për Edin. Kupton? Unë nuk do i detyroja kur, Hejde, që të zgjithë në zmejnë dhe Romeo, se është absurde. është absurde. Kështë që unë e presë reagimin, e presë dhe përbaldhjen, të gjitha e presë. Por, në të zgradë të zbuloj rrugës. Sepse unë mendoj që është inteligente, isha Allah s'kam gabuar, më thënë drejtë. S'besoj. Nuk besoj, dje i thash një të gjëra. Edhe unë duhet i thoje diçka shpor, po erdhe njerëz dhe lëmë. Nuk ka asnjë problem, unë nuk jam zgjedhje. Pa tjetër, normal. Ajo është shumë vajzë mirë, unë Liami po edhe kunja, jo po du t'a hypin kuriz, sigurisht do krusëm i tash Liamit, që fse do të që t'më hypin kuriz, sepse është e re, dhe në që fse unë do mundem të ndimoj në një gjopë që ajo të njitet, absolutisht që unë bëjmë shkallë që ajo të njitet. Dhe e bëj? Absolutisht po. Sepse e vlerësoj.
thjesht e vlerësoj. Kaq. Nuk besoj të kem gabuar në gjykimin tim ndaj saj, sepse ajo inteligjencën e ka. Por tani varet ku si fillon loja dhe ku mbaron Heidi. Ku mbaron loja e ku fillon Heidi, nuk e di. Edhe kjo do shihet. Tani është koha kam ide. Unë do rritë shof, nuk kam ndërmën të bëja zgjë kundër Heidit, as edhe një lojgjë. Njetë, që kam mendu edhe onë? Se do i mungoja respekt vetës time e para. A do më vinë të kesh, sigurisht që po, do i dërosh, apo? Tu si të du, do i shof, do i shof. Zdua që të ndihet në siklet që të si se edhe ja kuptoj pozicionin. Dua ta shoh, thjesht dua ta shoh çik këtë një. Si që është tek. Si që është tek. Ajde. Tu si të du, wow, knashe me këto kamë në uja. Një më duhet, u knashe. Ti kështë e ishe dhe ti e do? Pa, ja, verë. Do duke vetja se në detë. Do bëjt ani më vonë, dhe shë dhe dëshë e pishinën. Ta shoh çfarë zarfi do kemi sot inshallah, na aktivizojmë në gjë. Unë kam hedhur klor dhe duhet pyeti çik kur mund të futemi që mos të dëmtoj shumë lëkurën, derisa ai shkrihet, a hyn në qarkullim me ujin që qarkullon diçka e tillë. Po bën mirë se ishte vetë qarkullum. Kështu që ai e pastron. Erë nuk vjen, nuk e ndjej. Jo. Ja, sepse unë besoj e ka automatike. Ai sa ka nevojë. Po. E di automatikisht e... Por është pastru. Është pastru. Është këthjelu pak. Duke. Është problemi se këtu, edhe ndërkohë që ne e bojmë me tomë, e ndimbojmë për pastrim. Dhe se këtu nga që nuk përdoret, e ndën atë pjesën poshtë. Aji mund të përdoret që fëse ndezin ato. Po. Ato hidromasajet. Se ka ndezë shumë. Vetëm i herë ma ka ndezë, mu a dy herë të ndeti që ndezër edhe shnetë. A ishë, unë do rria aty gjithë ditën po të ishte ndezë.